Disa javë më parë, në faqen zyrtare të Prives, u hap sondazhi për këngëtaren më hot për vitin 2011. Çmimin e rëmbeu vet Adelina Ismaili, duke kryesuar me 70% të votave. Definitivisht shumë hot. Sot jam hot. Okej, ma votë, da shumë zë rasin që ti falenderoj. Juve e rezultatë që më ka votu. Është pak e qëdishme, është pak uirë kur votohësh si kantarja ma hot, po sa që rishë kur po flasë për bikini, sepse këtë intervjit kanë deshë me e bo me bikini, mazi unë zjerë kantarja hot, po shumë punë edhe nuk kemi mund. Pra ndaj, për shvizoj rastin si kantarja ma hot e klanë Prives, e summer 2010, vajzave mi au qenë një përësi qika, mos ja doni bikini që vjetë që na ikin djentë sikur herave tjera, sikur viteve tjera, në për Bugaria, Polonia, Lipin tjetër shka, në të rritë e shpia, s'ko kur gjo të keqe me kalzu ato që zoti e në në natyrë në e kalon. Këto për e marrë gëzimin me folë si kantare, si në ju ma keni bo këtë ndirë, duke më shpallë. Wow, hot. Falinderit shumë. Falinderit, Prives.